Përshëndetje. Emisioni pa censurës sot në Partinë Socialiste me sekretarin organizativ Blendi Klosi për të kuptuar më mirë se deri ku shkon ambicia e partisë në pushtet për të fituar zgjedhjet dhe se si do t'i fitojë ato. Faleminderit zotë Klosi që jeni me mua sonte në emisioni pa censurë. Faleminderit juve për interesin dhe natyrisht për prezencën këtu në selinë e Partisë Socialiste, që meqense ju e përmendët, padyshim ne shkojmë në këtë garë për të fituar të 61-ta bashkitë. Do t'ju pyes edhe për këtë, por në fakt politika është shumë e pasur me tema dhe diskutimi, me debate të forta, siç është rasti i fundit i hetimit të zyrtarit të FBI-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përmendjes së kryeministit në këtë akt akuzë ndaj tij i dyshuar edhe për korrupsion nga Shqipëria për të goditur opozitën. Ju i lidhni bashkë temat edhe kjo është natyrisht Policia gazetare. Po, përmendja e kryeministit Rama, a e dëmton Partinë Socialiste para zgjedhjeve? Po ju prandaj po them që ju i përzieni bashkë temat, edhe bëni shumë mirë se detyrën e një gazetari pa censur, por në ato që ju that, duhet të ndajmë problemet. Pra, në atë çfarë thuhet në institucionet e Shtetit Amerikan, kërkohet që të hetohet një zyrtar i Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe kjo është një gjë që ndodhën në domë edhe në Shqipëri, ndodhë ku do në botë, pra që zyrtarët në pozicionit saktuar hetohen, gjykohen, në dyrisht dhe dënohen kur kanë thaj, për në asin rast nuk e lidh historinë e ti me Edi Ramë, por vetëm për mënd faktin që ai është takuar në zyrën e kryeministrit dhe kjo nuk është një sekret, kjo është një deklarim publik e Edi Ramë që po është takuar me zyrtarën është takuar në zyrën e kryeministit, është takuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk është raportuar për këto takime nga zyrtari FBI, pra ka pasur takime private të raportuara. Kjo është një nga çështjet për cilën është në hetim zyrtari amerikan. Dhe përpastrim parash. Pra nuk është se neve po i bashkojmë çështjet. Po ju po i bashkoni dhe ju po i lidhni me Edi Ramën, por në asnjë rast nuk ka. Sepse dyshohet të dosi nga këta akuza, ka dyshime që këto para kanë ardhur nga Shqipëria. Po, pa dyshim pra që ju vazhdoni të bëni detyrën tuaj, por e vërteta është që po gjykohet zyrtari amerikan për çështje që kanë lidhje me mosdeklarimin e takimeve me zyrtarë shqiptar dhe kjo është një përgjegjësi e tij, jo e kryeministrit Edi Rama, për situata të ndërlikuara të tij në raport me një shqiptar amerikan që përsëri nuk është përgjegjësi e Edi Ramës dhe nuk e di ku qëndron akuza për Edi Ramën në këtë rast. Jo, akuzë nuk ka, por ka dyshime. Ju më pyetët a e dëmton Partinë Socialiste? Përmendja e kryeministrit Rama. Në akt akuzën e zyrtarit të FBI-s, sepse ai përmendet 14 herë në akt akuzën. Pra, unë po ja them prapë që në asnjë rast nuk lidhet emri dhe figura e Edi Ramës me një situatë ndërlikuar në këtë akt akuzë, sepse prapë jemi në kushtet e një akt akuzë, pra në një gjykimi që po i bëhet zyrtarit amerikan dhe në asnjë rast nuk lidhet me veprimet ku Edi Rama si kryeministër i Shqipërisë mund të ketë ndihmuar atë në veprimet e tij që janë të pa justifikuar. Prandaj apo mbani dy qendrime sepse a zoti Basha nuk përmendej atëherë në 2018-ën në çështjen e lobimit. Jo, nuk përmendej, po kishte firmosur Partia Demokratike për 500.000 dollarë. Kishte firmosur Partia Demokratike për të marrë 500.000 dollarë. Kishte firmosur në asnjë vend, ju e dini shumë mirë këtë skandal. Partia Demokratike ka pranuar zyrtarisht që ka marrë këtë lobim dhe ka kontrata të firmosura për 25.000 dollarë dhe 25.000 dollarë të tjera. Dhe por pastaj është po FBI që ka deklaruar këtë fakt dhe nuk është një institucion shqiptar. Pra, raporti me ngjarjet, domethënë FBI, po ju më kërkoni ta përputhni, ju kërkoni ta përputhni, ti bashkangjisni, por në asnjë rast e vërteta nuk është kështu dhe e vërteta del jo vetëm nga çfarë themi unë dhe ju dhe ne politikanët në Shqipëri, por çfarë gjykojnë institucionet të cilat janë specializuar dhe fakti që Partia Demokratike është një nga pak partit në Evropë që ka marrë para nga kundërshtarët kryesor të sistemit demokratik e Europian dhe Euroatlantik. Kjo është e vërtetuar, zoti Klosi. Kjo është super e vërtetuar. Tani, juve, thënë, jo, ajo firma ka disa shtetas rusë, por nuk ka asi fakt që ato janë të lidhur me qeverinë ruse. Pra, të mos i ngatrojmë dy gjërat. Jo, po ja them prapë që ato janë para të cilat janë gjykuar nga FBI, që janë para të financuar nga lobingjet ruse në Shqipëri. Mund të jetë FBI ky me Gonigall që një Rama? Kto i dini ju tani, ju jeni gazetare, ushtroni funksionin tuaj të gazetares dhe merrni informacion edhe nga FBI, edhe nga shteti rus po donë, por unë gjykoj për ato çfarë janë publike. Dhe në rastin publik, dhe në rastin konkret, nuk ka asnjë lidhje ndërmjet zyrtarit të FBI dhe Edi Ramës për influenca të cilat ju doni të ngrini. Kurse për sa i përket rasti Partisë Demokratike,
Juve jeni një gazetare me shumë përvojë, keni ndjekur për shumë vite Partinë Demokratike dhe e dini që Partia Demokratike jo zyrtare, pra pjesa e foltorës, tashmë ka ngritur një komision hetimor për rublat ruse të ardhura në ndihmë të Partisë Demokratike dhe kur vjen kjo nga Sali Berisha dhe nga grupi i tij, pra po, fakti është nga njerëzit, zoti Klosi, ju e dini këtë shumë mirë. Por lufta politike nuk ka fund, nuk besoj që kjo është pjesë e luftës politike, kjo është pjesë e evidentimit faktor. Zoti Klosi, nuk besoj se ju mendoni që FBI bën deklarata, bën raporte, bën investigime, bën hetime, bën konkluzione dhe këto ndikohet nga Tirana. Tani deri këtu mos ta çojmë. Ndikohen nga parat patjetër. Deri këtu mos ta çojmë bisedën, besoj që ju doni të kuskasni. Nuk ka rëndësi nga vin parat nga Tirana apo jo. Jo, po jo, them prapë që fakti që Partia Demokratike, si pak parti në Evropë, dhe nuk është e vetmja, gjykohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga institucioni më specializuar sa FBI. Dërkohë po flasim për Partinë Socialiste këtu. Po jo, po me që lidhet me Partinë. Jo, e liga për shkak të dy standardeve, sepse Partia Demokratike, Partia Socialiste nuk ka fakte që ato janë para rusë. Meqenëse zotria ka raportet veta të ndërlikuara në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe meqenëse e pas katakuar njëherë Edi Ramën, atëherë gjykojmë Edi Ramën. Ndërkohë që Edi Rama ka hapur biznese këtu pasi ka atakuar për ditë Lulzim Bashën, dhe tani thoni hajtë hetojmë dhe Edi Ramën pse ka atakuar Lulzim Bashën dhe Lulzim Bashën. Një herë ka atakuar Lulzim Bashën. Në 17 maj. E dini ju? Po, e dim të gjithë. Publikisht do të themi që jo, nëse ka takime të tjera mund të na i thoni. Që ne si dini. Ju e dini këtë publikën edhe po jo them që hajtë gjykojmë dhe Edi Ramën pse ka atakuar Lulzim Bashën, ndërkohë që Lulzim Basha hetohet nga FBI për marrën e parave, por nuk i ka marrë për vetëm, nuk i ka marrë për këtë parti. Zoti Klosi, që partia tani po akuzon, pra një grupim po akuzon një grupim tjetër që ka bërë këtë veprim, kështu që dakor, ty e thoni është luftë politike, por lufta politike ka dhe ca morale dhe ca parime. Nuk mund bësh luftë politike për gjëra që janë të vërteta. Atë kemi të vërtetuar, për atë flasim. Zoti Klosi, a mendoni që duhet të hyjë prokuroria në këtë mes? Sepse ju thatë që këtë e sqaron shumë mirë disa institucionet specializuara. Besoni që duhet hapur një hetim për këtë? A mendoni se unë kam informacion se çfarë duhet bëjë prokuroria? Jo, a mendoni ju personalisht që duhet? Asë personi duhet që ju pyesni, sepse realisht nuk kam një njohje të fushës dhe një njohje të kompetencave. Dhe padyshim, derisa zotria në Amerikë po hetohet, mos mendoni që ne nga Tirana mund të bëjmë leksione atyre, që si e gjykojnë me çfarë mekanizmash, jo, rastin është konkret, zotria është... Jo, duhet hetimi për të ftuar se deri ku është përfshirë kryeministri. Një nivel i atill i FBI nuk është një ngjarje e një punonjësi të thjeshtë policie në një zonë të caktuar të Amerikës, por besoj që edhe aty si në Shqipëri ka shumë njerëz të interesuar për këtë çështje dhe të shkojnë deri në fund hetimit, kështu që tani çfarë duhet të tohet në Shqipëri? Njerëzit afër të Megoni Gali i ka shkuar FBI dhe i ka pyetur me fotografinë e kryeministit në dorë, a jini këtë person apo jo? Prandaj po pyes, a duhet këtu në Shqipëri të hapen hetime? Po dakor, juve si njohës e vjetër e politikës, mbase edhe para me, më thoni me shumë eksperiencë në politikë, thoni çfarë duhet të tohet prokuroria shqiptare? Më thoni temën. Kush është tema? Pse është takuar Edi Rama? A është kryeministri në këtë çështje në dyshime të korruptive? Në këtë çështje, pra, kush është çështja? Në korruptimin e zyrtarit të lartë të FBI-s. Po ku? Po çfarë? Më si? Nuk e di këtë, se janë prokuroria. Po ne po themi në parim, a duhet? Po në parim, po çdo thot, po mirë, po dakor, në parim të gjithë duhet të hetohemi dhe prandaj kemi bërë ligje, prandaj kemi bërë reformën drejtësi, prandaj kemi bërë sistem të pavarur të prokurorisë, të hetuesisë dhe të gjyqësorë, që të gjithë zyrtarët e lartë mos kenë mbrojtje përpara ligjit, përpara sistemit të hetuesisë. Por në rastin konkret nuk ka asnjë rast që e lidh zyrtarët shqiptar të gjithë niveleve me rastin e Amerikës. Meqense ai zotria në Amerikë ka pasur një konflikt, ato çfarë lexojmë në media me njerëz të tij të afër dhe ato kanë denoncuar, ai është bërë një hetim, ka vazhduar hetimi, dhe kështu që tani nëse të pretendoni që prokuroria shqiptare duhet të mbivendoset ose të kërkojë bashkëpunim me prokurinë amerikane për këtë çështje, dhe drejtojeni nëpërmjet televizionit tuaj një thirrje publike prokurorisë shqiptare dhe ta gjykojnë ata. Jo, unë pres që të nga PS-ja atë vi kjo thirrje publike. Po çfarë do të vi nga PS-ja? Mediat e kanë të thirrje. Po se s'ka, pra nuk ka një rast që një indicie në rastin konkret që e lidh të dyja këto gjëra që thonë ju, hetimin për një rast që kanë po hetohet dikush në Amerikë. Kjo është pjesa ligjore, okay, ju keni këtë mendim. Nga ana politike, Partia Demokratike ka kërkuar dorëheqjen e kryeministit Rama, largimin e tij deri në sqarimin e kësaj çështje. Edhe këtë e quani pa vend një kërkesë. Jo, e quaj me shumë vend nga Partia Demokratike sepse çdo parti opozitare që ditën që del në opozit,
këtë detyrë ka, që s'po e bën, fakt, që të kërkoj, të rrëzoj atë që është në pushtet, dhe të marri pushtetin për vete. Prandaj, që të vi një kërkesë e tillë nga Partia Demokratike, nuk ka asnjë asnjë gjë të çuditshme. Do nuk është hera e parë, apo jo? Pra, zoti Rama nuk duhet ta japë dorë heqjen, se unë domethënë neve duhet të gjykojmë Partia Demokratike. Veprimet e zotit Rama, jo kërkesat e PD-s. Jo, po ju më that kërkesa e PD-s është javë dorë një vend, po. A duhet të japë heqjen për Rama? Po natyrisht që nuk ka asnjë arsye dhe Partia Demokratike ka një mënyrë për ta hequr zotin Rama. Mënyrë që nuk po e ushtron dhe nuk po në radhë parë të vinë parlament të bëjë parlamentarizmi, që s'po e bën. Në radhë dytë merret me fushat elektorale që s'po e bën. Në radhë tretë merret me kandidatët. Në radhë tretë merret me arsyet pse duhet fitojë Partia Demokratike dhe jo arsyet pse do humbi Partia Demokratike. Në radhë katërt përpiqet që ngarë në radhë elektorale të mbledhë më shumë vota se sa Partia Socialiste, veçse veç të gjithë bashkë si të duan të organizohen. Dhe kjo është e vetme mënyrë që Partia Demokratike ka drejtë të thotë Edi Ramës që ti nuk je më për qeverisur Shqipërit, sepse votat e shqiptarëve na dhanë të drejtën të jemi ne në qeveri. Po përsa kohë kjo nuk ndodhe, dhe me sa duket shumë e largët kjo kohë, nuk ka asnjë arsye as ta bëjmë bisedë së bashku që pse thotë për doja të ikë Edi Rama duhet të ikë. Pra, ndërkohë Partia Demokratike, ajo e drejtuar nga zoti Berisha, ka bërë edhe një deklaratë tjetër. Do të fillojë së shpejti protesta të qëndrueshme të pandërprerë deri në largimin e kryeministrit. A i afekton kjo zgjedhjet? Tani, prapë po them që po bisedojmë së bashku mbas edhe eksperiencës që kemi në këtë terrenin shqiptar, edhe e dini shumë mirë që kjo shprehje çon për mendimin tim, edhe këtu mos dua ta marr as kështu si kapital politik, po drejt mos marrës pjesë në zgjedhjet e ardhshme lokale, se Partia Demokratike nëse, jo Partia Foltore, nëse do të fitojë ndonjë bashki, nga 61 bashkitë të vendit, nëse do të fitojë 5 bashki, duhet të shkojë tek ajo bashkia, të merret me politikë, kuptoj të thotë njerëzve se pse nuk duhet votojnë X-in apo duhet votojnë Y-in, pse nuk duhet votojnë kandidatën e Partisë Socialiste, por duhet votojnë kandidatën e Partisë Demokratike, pra, se çfarë do të bëjë? Partia Demokratike po e shfrytëzon këtë çështje për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Pra, Partia Demokratike në mungesë të programit, të frymës, të organizimit, të leadershipit dhe të kandidaturave dhe natyrisht në mungesë të plot të përgatitjes elektorale, kërkon zgjidhjen që fakt kërkon gjithmonë ai nxënësi pa rregull në shkollë që unë do lëj mësimin. Po lëre mësimin, e kam provuar me këtë variantin që unë s'do merr. Pra, detyra jon është padyshim të protestojmë, të bëjmë opozitarizëm, të bëjmë politikë, të bëjmë mitingje natyrisht, protesta, por ama të merrem edhe me punën. Puna jon kryesore është Berisha nuk ka thënë që nuk do marr pjesë në zgjedhje. Pra ka thënë protestat pandërprerë deri në largimin e Ramës. Berisha nuk ka thënë, nuk e ka thënë, por në të gjitha rastet nuk thot kurrë se çfarë do bëjë për të fituar. Dhe dje dëgjova diku që nuk thot kurrë se pse duhet qytetarët e Burrelit, meqense dje ishin Burrel, të votojnë kandidatin e Partisë Demokratike, por fjalimi i tij ishte se si do bënte protesta, se si do bënte nuk e di, revolucion për të sepse ai mendon që një qeveri e tillë, dhe siç mendon e gjithë opozita në fakt, një qeveri e tillë është kundër votës e lirë, ka marrë veprime kundër votës së lirë, korrupton gjithçka deri në zyrtarin amerikan. Prandaj shkon në protesta. Ja dhe ju ku dolët në njëjtin konkluzion që unë thash dhe ju se thoni dot, që me qënë se po thot këto, këtë do thot që në zgjedhje nuk fitojnë dot, jo, largoni Tiranën dhe shko në zgjedhje, a është e mundur ky skenar? Po nuk ka, po pse duhet largohet Edi Rama? Pse Sali Berisha ka votuar Edi Rama? Un pash në fakt tani se në seancën e fundit parlamentare ne kishim diskutim shumë të rëndësishëm që ishte paketa e ndihmës për shtresat nevojë të kaluara në vitin e ri, pra paketa e madhe. Edhe në një ditë që natyrisht opozitës takonte të diskutonte, të fliste, të debatonte, të nxirrte ide, opozita në sallë, edhe pse shumë e vogël në numër, nuk e di sa veta mund të ishin në sallë, po edhe pse ishin shumë pak, ishin ndarë në katër grupime. Pra, një grup rindet e Foltoria, një grup rindet e Vendi, një grup nga Cepi Andejbërtiste, një grup tjetër rindet e PAZ. Pra, dhe në këto kushte, e shof shumë të vështirë që të ngrejnë do të frymën për 100 ditë që kanë ngelur sot nga zgjedhja dhe të marrin pjesë në zgjedhje. Pra duket se nuk e kanë harruar këtë skenarin e zgjedhjes. Pra, ju si druheni protestave të pandërprerat të opozitës për largimin e kryeministit Rama? Pa, nuk besoni se këto shkojnë finalizohen? Po, flasim për dy gjëra që janë të natyrisht lidhura se politikësh, por që
janë dy kapitut ndryshëm të jetës politike. Pra, apo përgatitem për zgjedhjet, nuk shoh në asnjë vend që të përgatitem për zgjedhjet. Apo përgatisim program elektoral, nuk besoj se as do të shkojmë mendje të përgatisim program elektoral. Deklaratat janë gjitha me arsyet se pse do humbin zgjedhjet. Të gjithë bashk kanë këtë shqetësim, pse si do justifikojnë humbjet e zgjedhjeve. Në këto kushte, po shkojnë prapë drejt 30 qershore të famshëm para 4 vite, që për mua ka qenë një gabim i jashtëzakonshëm, një forcë politike, mos marrë pjesë në zgjedhje. Dhe po shkojnë drejt asaj linje përsëri. Ndërkohë, zoti Klosi, meqense jemi këtu te zgjedhjet dhe është ajo që na intereson në këto momente. Partia Socialiste ka një aplikacion që quhet Aktivisti dhe janë hedhur dyshime se ky është një mekanizëm i paligjshëm për të përdorur Partinë Socialiste për të qëndruar në pushtet përmes administratës, sepse ka administratën. Jo, e dini çfarë është Aktivisti? Po, është një aplikacion ku ti duhet të logosh me emrin tënd, adresën tënde, numrin e telefonit, e-mailin, pra të dhëna personale, dhe pasaj të bëjsh pjesë e këti aplikacioni, apo jo? Është kështu? Aktivisti është një platformë ku Partia Socialiste shpërndan informacionet e saj. Po, që ti shpërndaj, duhet këtë antar, dhe antarit duhet logohet kështu si qëta shumë. Po, natyrisht, duhet logohet antar. Dhe ka të dhëna që juve po detyroni administratën për të marrë pjesë në këtë aplikacion. A është kjo e paligjshme dhe e padrejtë në fakt, apo jo? Se fakti jeni shumë edhe këshu, tani kërkoni ta çoni gjën në ca shtigje që kush ka administrata nuk e ka sot në institucionin që punon, emër, mbriemër, numrin e telefonit dhe emailin e tij. Po ça them, ju doni ta ngrini, po ja them me një fund. Pra ai detyroni ju njerëzit e administratës që të shkarkojnë këtë aplikacion. Në radh të parë nuk ka asnjë detyrim. Në radh të dytë, shpërndarja e mesazhit të forcës politike është një gjë jashtëzakonisht e mirë për të njohur. Sepse për ndryshe njerëzit... Jo, nuk është që e keshë një aplikacion, që është e arse si përdoret kjo aplikacion. Sepse juve që të kuptoni që të dhënat e mija janë të vërteta, kur unë shkarkoj aplikacionin, do të thot që keni një bazë të dhënash personale të njerëzve dhe PS. Ti mund të kesh, ti mund të futesh në aplikacion dhe me email. Dhe kjo është e paligjshme për të mbajtur një bazë të dhënash. Po janë thëmë prapë që ju mendoni që është vetë, apo keni të vendosur? Ka lexuar ligjin. Nëse keni bindje, atëherë do të jeni kontrollues, quhet në. Nëse keni bindje. Por e keni një dyshim, çojeni në prokurori, mos e mbani brenda, mos jetoni me stres, ndihmoni edhe Partinë Demokratike, miqtë ata nuk bëjeni ju publikisht. Bëjeni ju publikisht. Nuk do ta bëj. Nuk ta bësh atëherë, po pse jepni zë një gjë që ju e keni sigurt që është e sigurt që është mashtrim? Jo, kjo është e vërtetë, unë jam zë gjithçka që besoj se është e vërtetë. Po besoni, çojeni pranë prokurori, mos e mbaje, mos i shpresoj që opozita ta dëgjojë këtë gjë dhe ta çojë në prokurori, sepse është detyra e saj. Unë mund të bëj qytetar i denj kur ka institucione të denja. Megjithatë, prapë ju them, më derisa është jeni në një televizion publik, bëheni këto, mos e mbani, shpërthe. Jo, mjafton fjala ime, është fjala ime. Më mjafton fjala. Mos ke fjala. Po pra ne po e them këtë gjë tjetër, me që tani po bëhen pak si gjysmë humor. Dhe kjo pjesa më serioze. Ne jemi parti super organizuar. Dhe në qoftë se ne fitojmë, dhe kemi fituar gjithë këto vite, dhe kemi fituar kaq shumë gara, fitojmë se kemi të organizuar të njerëz. Kemi njerëz Partia Socialiste në çdo cep të Shqipërisë, nga Veriu në jug, në çdo fshat, në çdo lagj qyteti kemi njerëz që po të shkosh thonë ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe këta njerëz gjithë bashkë bëjnë një forcë jashtëzakonshme e cila do organizuar, do menaxhuar edhe do çuar në garat elektorale. Qoftë mendoni që fitoria vjen nga platforma Aktivisti, po padyshim është një tools shumë i rëndësishëm për të shpërndar informacionin politik, lajmin e mirë, punët e mira që bëhet, se për ndryshe ja dhe ne jemi sion që ne jemi bashkë, një qytetar që në dëgjon vetëm luftën e FBI, luftën ndaj protesta, vjedhje, aplikacion, email. Pra njerëzit, po ku e dëgjon njerëzit lajmin e mirë se çfarë është bërë në këtë vend? Se si ndërtohet ky vend, se si ecën përpara ky vend. Ku e dëgjojnë? Nuk ka nevojë ta dëgjojnë sepse e shikojnë, ndjejnë, e përjetojnë çdo ditë nëse ka një gjë të mirë. Po patjetër. Është. Dhe kjo është e vërtetë. Prandaj mos më jeni me gjëra të cilat nuk çojnë në ndryshim rezultate. Rezultati ndryshon tash nga fryma, nga organizimi, nga leadershipi, nga kandidatët, nga platforma, nga këshilltarët, nga puna elektorale, nga puna në terren. Merreni me këtë. Zoti Klosi, kryeministri Rama ka deklaruar se Partia Socialiste kërkon të fitojë 61 bashkit, synon të fitojë 61 bashkit. Sekretari i përgjithshëm Damian Qiknuri thotë se kjo nuk është e mundur dhe mund të lihen disa bashki pa fituar. Cili qëndrim është më afër realitetit? Partia Socialiste e Shqipërisë është një forcë e madhe politike e cila nuk shkon për mos garuar në 61 bashkit. Dhe ne do kërkojmë fort që të fitojmë ato të gjitha.
Natyrisht është një gara elektorale dhe këtu nuk ka vendim të fundit, por gara është me shumë prioritet nga Partia Socialiste dhe u mendoj fort që ne do të kemi rezultat spektakular në këto zgjedhje, do të marrim jashtëzakonisht shumë bashki, a do të ketë në një të humbur. Padyshim është një garë, padyshim ka zona që Partia Socialiste mund të bëjë gabime dhe unë them që në rast do të ketë bashki të humbur. Këto do të jenë vetëm në gabimet që Partia Socialiste do të bëjë vetë, në kandidat, në përgatitje elektorale, në punë organizative. Cilën garën më të fortë që mund të ketë? Cilën përballje? Mendoj që të gjitha bashkitë janë të barazdërguara për sa i përket garës, sepse siç e folim para pak, në të gjitha rastet nuk ka një garë që ka një opozitë konsoliduar, kandidat përballë, por është një garë. Shkodra për shembull? Është një garë që, po dhe Shkodra është një lojë si gjithë Shqipëria, pra ne garë nuk e kemi me kandidatin për balë, ne garë e kemi me mënyrën si që jemi qeverisur, me çfarë kemi bërë për njerëzit, si ju kemi shërbyrë atyre investimet publike, punët e kryrë, realizimet që janë bërë në to, dhe atyrisht çfarë Tirana bënë, qeverisja në Tiranë, reforma, programe, eci për para të gjërave, raporte ndërkombëtare, raporte lokale. Pra e në këta ato që bëjnë vlerësime dhe diferencën dhe nuk mendoj që ne kemi një bashki ku ne shkojmë për me dizavantajsh. Them fort që ne shkojmë për të fituar dhe thash do t'jen ato bashki ku do t'humbet, do t'jen gabime tona. Sot Klosi, ju drejtoni qarkun e Vlorës, i cili më herët është drejtuar nga zoti Arben Ahmetaj, deri kur ai ishte minister. E dini ju, a besoni ju, a është e vërtet që zoti Ahmetaj u zëvendësua nga ky post, nga kjo detyrë funksioni në Partinë Socialiste për shkak të hetimit të incineratorëve? Sot për shkakun në prokurorinë në SPAK ishte ish ministri i financave Shkëlqim Cani. Partia Socialiste qëndron e fortë sepse arrin gjithmonë të gjejë vetveten, të pozicionohet ashtu siç duhet në garat elektorale. Edhe brenda këtyre kohëve un kam qenë gjatë karierës time në disa qarqe, po vetëm në vitin e fundit kam qenë në Berat, nga Berat isha në Lezh, nga Lezhë vajta në Vlorë, dhe këto janë gjitha përgatitjet tona. Dhe prandaj thash që duhet merre shumë organizim për të fituar, duhet merre shumë me. Por zotin Ahmetaj keni spostuar, sepse keni larguar dhe nga katra nga djenin time, apo jo, këtu në Tiranë. Tani këto janë informacionet që ju i keni, ju mbroni informacionet tuaja, unë nuk e kam të informacion. Dhe ne vazhdojmë të jemi një parti e cila gjatë gjithë kohës vazhdojmë të punojmë me njerëzit. Pra, janë pozicionimet momentit cilat kërkojnë që partia të jetë më e fortë, të jetë më e organizuar. Dhe një pyetje të fundit, meqense Tirana është zemra e një vendi, e vendit, pra është kryeqyteti i Shqipërisë, si e shikoni garën me Erjon Veliaj dhe Belind Kliçit? Është Belind Kliçi një kandidat që mund të rrezikojë Erjon Veliaj? Jo, Erjon Veliaj nuk e rrezikon asnjë kandidat. Edhe Erjon Velia fiton, edhe për shkak se si është opozita apo sepse Erjon Veliaj është i fortë. Partia Socialiste është shumë e fortë. Jo vetëm Tiranë, po në gjithë Shqipërinë dhe punët që bëra janë, por natyrisht Tirana është përthyrja më e plotë e asaj çfarë Partia Socialiste ka bërë në qeverisinë qendrore dhe qeverisë lokale. Dhe realisht është një qytet që është transformuar në këto vite, një qytet i cili prodhon mirësi dhe ekonomi kudo dhe ku vlera e pronës, vlera e punës, vlera e biznesit rritet për ditë, për ditë, për ditë. Njerëzit vinë më shumë e më shumë Tiranë. Edhe padyshim Tirana, siç e thati, është gara jonë më primare, më le të themi më e rëndësishme, sepse Tirana profesohet vetëm qarku i Tiranës ka 32 deputetë, edhe 34. 34 shkon në 36, pra kemi një prurje qytetarësh trinë dhe kjo është fakti që ky qytet ecën mirë, shkon përpara dhe prandaj them që janë gjitha këto faktor plus Erjon Velia me punën që ka bërë vetë personalisht që e bëjnë pa kundërshtare Erjon Velin në garën që po vjen. Zoti Klosi, ju falenderoj që ishit me mua në Pa Censur. Faleminderit juve. Së bashku do të shikojmë të hënën ardhshme. Natën e mirë.